Abdyl Arifi prej 30 vitesh merret jo vetëm me mbarështimin e bletëve, por edhe studimin e tyre. Parkun ku mban 30 familje bletësh në Puk ua dedikon edhe fëmijëve. Ju shpjegoj fëmijëve për zhvillimin e bletës, se si zhvillet bleta, si jeton bleta, antarët e familjes duken tek ajo pjesa me xham dhe janë të garantuar që nuk i ngacmon bleta ato që vijnë për vizitë. 4 vite më parë ai vendosi që të aplikoj aeroapiterapin, terapi e veçantë përmes bletëve, e cila mundson shërimin e alergjive, bronkitit, trajtimit të astmës, sinuseve, migrenës dhe stresit e depresionit për të gjitha moshat. Ka përmbajtjen të gjitha produkteve të saj, duke filluar me nektarin, mjaltin, dyllin, polenin, bukën e bletës, qumshin e bletës, helmin e bletës. Të gjitha ato aroma që shkojnë rreth mbi 50 element, mundesh me i thith nëpërmes kësaj maskës. Kjo është shumë e vlefshme për njerëzit astmatik, duke pas ashtu polen, ka persona që kanë alergji ndaj polenit, duke pas polen në brendësinë të zyrit, mund të shfaqen alergji. Qofse për 10 minuta nuk ke probleme, pastaj mund të vazhdosh dhe fillon rishtja edhe ditë tjetër një gjysorë në ditë. Seancat varen nga gjendja e pacientit. Seancat varen nga gjendja e personit ose e pacientit që paraqitet. Mund shkojnë deri në 40 seanca. Qëndrimi me bletë për rreth 30 minuta në ditë jo vetëm ndihmon për një sër sëmundjesh në rrugët e frymarrjes, por evidenton edhe alergjin ndaj polenit.